E pra të dashur miq, të ndalojmë edhe të flasim pak për Shpat Kasapi, një personazh i cili na ka lënë të gjithëve me zemër të thyer, një personazh i cili na ka lënë të gjithëve me kujtime të bukura, por që sot ne i kujtojmë me shumë lot. Bashkëshortja e tij Selvia Jaho, pas tragjedisë që ndodhi, ajo disa herë ka postuar gjëra në Instagramin e saj ku është munduar që ta kujton Shpatin në mënyrën më të bukur. E para njëherë Selvia ka dhënë të drejtën kundërdrejt të gjitha televizioneve ku Shpat Kasapi ka marrur pjesë për xhirimet e vitit të ri që të publikohen dhe të postohen të gjitha këngët e tij dhe ta dëgjojmë dhe ta duartrokasim Shpatin edhe pse nuk është më në mesin ton, do të thënë është një e drejtë e autorizuar nga Selvia, por Selvia po mbështetën jashtëzakonisht shumë dhe po jep forcë edhe familjarëve të Shpat Kasapit. Një moment i dhimbshëm ka ndodhur natën e mbrëmshme, unë e di që është pak e vështirë për familjen e Shpatit sepse ato nuk janë figura publike dhe normal i përjetojnë më keq këto gjëra, por publiku e ka me patjetër që ti di, ti shikoj sepse edhe ato e ndjejnë dhimbjen njëjtë siç e ndjejnë familja e Shpat Kasapit dhe mendoj që për këtë gjë do të na mirëkuptojnë që po japim lajmet një pas njëshme për të. Selvia Jao ka ndarë një postim emocionues në rrjetet e saj sociale, duke festuar një arritje të madhe të motrës së Shpatit Jehonës, të cilën ajo e quan si motër të vërtet. Në një foto ku shfaqet Jehona, Selvia ka shkruar një mesazh të ndjerë me plot krenari. Edhe pse je motra e madhe e Shpatit, ti për mua ke qenë gjithmonë si një motër e vërtet. Më ke dhënë dashuri pa kushte dhe më ke qëndruar për krah në çdo hap. Urime, magjistratura, zemra ime. Shpati është pafund krenar për ty, për forcën, për zemrën dhe për faktin që nuk u dorëzove kur. Të dua shumë Jehon. Postimi i thekson krenarinë e madhe për suksesin e arritur nga Jehona, duke përmendur dhe krenarinë që Shpati ka ndjerë për të. Do me thënë, Jehona nuk është figurë publike, unë me patjetër që nuk do t'ja shfaq fotografinë, por Jehona ka arritur që të diplomohet në magjistraturë në rrugtimin e asaj që po ndjek, por njëkohësisht ditën e djeshme është diplomuar në të njëjtën kohë edhe vllau i Selvijes, Shpat Kasapi. Kjo tregon marrëdhënien e cila vazhdon akoma në shtëpinë e familjes Kasapi. Edhe pse Shpati nuk është në mesin ton, Selvia vazhdon ta kujton me shumë dashuri, vazhdon ta kujton me shumë krenari dhe t'i dhuroj atë respektin që në fakt kjo familje e ka merituar. Do të kemi fati në vitin 2026 që të dëgjojmë të gjitha këngët e Shpatit të cilat i këndoi, por ai vet nuk i manifestoi dot.